अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। हमारे बच्चे अमूमन माशाअल्लाह बड़ी छोटी उम्र में Fëmijët tanë, mashallah, zakonisht mbarojnë leximin e parë të Kuranit famlar që në një moshë shumë të vogël. Nënat e tyre kanë merak të madh që fëmijët e tyre ta kryejnë këtë detyrë sa më shpejt. Ato punojnë shumë për ta arritur këtë gjë. Edhe këtu, edhe në vende të tjera kur shkoj atje, prindërit apo njerëzit e tjerë kanë dëshirë që fëmijët e tyre të lexojnë Kuranin e shenjtë para meje, edhe kështu të bëjnë ceremoninë e aminit. Por kam vënë re që njëherë kur fëmijët mbarojnë leximin e Kuranit të shenjtë, zakonisht nuk bëhen po aq shumë përpjekje edhe për përsëritjen që fëmijët të familiarizohen me leximin e Kuranit më vonë. Pra, nuk bëhen aq shumë përpjekje sa bëhen për ta mbaruar leximin e parë të Kuranit. Sepse unë zakonisht kur pyes njerëzit që a recitoni Kuranin vazhdimisht apo jo, nga njëherë mënyrën si që lexojnë disa bëhet e qartë se si është realiteti. Në përgjithësi, pra nuk gjejmë përgjigje pozitive nga të mëdhenjt, ndërsa prindërit kur përpiqen që fëmijët e tyre të mbarojnë leximin e parë të Kuranit, që atëherë të bëhen përpjekje edhe ata të shqetësohen që fëmijëve të bëhet shprehi recitimi i Kuranit. Pra, shqetësimet tuaja nuk mjaftojnë vetëm derisa fëmijët tuaj të mbarojnë leximin e parë të Kuranit, por ka nevojë që edhe pastaj në mënyrë të vazhdueshme ti mësoni prindërit, ti mësoni fëmijët që të bëjnë këtë detyrë. Sigurisht, edhe kjo është një punë e rëndësishme që fëmijët ta mbarojnë sa më shpejt leximin e parë të Kuranit. Disa nëna arrin që fëmijët e tyre ta mbarojnë leximin e parë të Kuranit që në moshën 4 apo 5 vjeçare. Është një punë shumë e madhe. Ka nevojë që me këmbëngulje të bëhet edhe kjo punë. Ditët e fundit një grua më ka shkruar një letër dhe duke përmendur nënën time më tha se i është mirënjohës nënës sime
për një fjalë që i kishte thënë dikur. Tha se ajo kishte marrë fëmijën e saj te nëna ime, i cili pra fëmia e tij sapo kishte mbaruar leximin e parë të Kuranit dhe ishte krenare kur i thoshte që fëmia im vetëm në moshën 6 vjeçare ka mbaruar leximin e Kuranit. Atëherë ajo ju përgjigj, nuk është ndonjë arritje e madhe që fëmia ta mbarojë leximin e Kuranit në moshën 5 apo 6 vjeçare. Më thuaj se sa dashuri ke krijuar në zemrën e fëmijës ndaj Kuranit të shenjtë. Pra, kjo është ajo që duhet. Bashkë me leximin e Kuranit, fëmijët të kenë edhe dëshirë edhe dashuri ndaj leximit të Kuranit. Vetëm atëherë fëmijët do të kenë qejf ta lexojnë Kuranin. Kohën që ne po kalojmë, kur fëmijët kanë shumë gjëra të tjera zbavitëse, si televizori, interneti dhe gjëra të tjera, në këtë kohë nëse ata mësohen të qohen në mëngjes e ta lexojnë, ta recitojnë Kuranin, kjo do të ndikonte shumë mirë tek ata, duke u lënë përshtypje pozitive për rëndësinë e Kuranit të shenjtë. Hazrat Mesihu premtu alayhi salatu wasalam gjithashtu e theksoi këtë, duke thënë që në këtë kohë kur ka shumë gjëra zbavitse, mjete që edhe dije shkenca të ndryshme, atëherë rritet më shumë rëndësia e leximit të Kuranit. Pra, ka nevojë që ti kushtojmë rëndësi sa më shumë kësaj gjëje. Fëmijët do të kenë dashuri ndaj Kuranit atëherë kur prindrit recitojnë Kuranin dhe thellohen në kuptimet e tij. Kur nga çdo shtëpi pas namazit të sabahut vjen zëri i recitimit të Kuranit, ose gjatë dimrit kur koha e sabahut nuk është aq herët dhe njerëzit me njëherë pas sabahut shkojnë në punë, atëherë njerëzit ta recitojnë para sabahut. Kur në mënyrë të rregullt të bëhet kjo punë, atëherë ato shtëpi do të bekohen për shkak të Kuranit të shenjtë. Edhe fëmijët do të edukohen dhe do të përfitojnë nga kjo vepër e tyre. Edhe ata do të ndjekin hapat e besimtarve kur rriten, dhe kur të rriten, rritet edhe respekti i Kuranit tek ata. Dhe çdo kush nga ne do të dëshmojë se nëse do ta recitojmë Kuranin me vëmendje, atëherë nëse në njërin anë prindrit do të bëhen model të pastër të dashurisë ndaj njëri tjetrit, në anën tjetër edhe fëmijët do të bëhen dobi prurës për xhamatin. Edhe ata do të edukohen. Kjo është diçka që një ahmedian duhet t'i kushtojë shumë rëndësi. Në këtë kohë Hazrat Mesihu i premtuar alayhi salam është përpjekur shumë që antarët e xhamatit të tij ta kuptojnë këtë gjë, dhe ky është edhe qëllimi i ardhjes së tij, që ne Kuranit t'i japim përparësi mbi çdo gjë. T'i japim atë respekt që askujt tjetër ne nuk i japim. Respekti ndaj Kuranit të mos mbetet vetëm deri kaq, ashtu siç bëjnë disa musliman jo ahmedian, që e mbulojnë në një zarf apo këllëf të bukur dhe vendosin në dollap të bukur. Respekti i vërtet i Kuranit është që të bëhen përpjekje për ta sjellë atë në praktik. Ti bëjmë pjesë të jetës porosit që na jep ai. Nga gjërat që Zoti na ka ndaluar të frenohemi nga ato, dhe gjërat që Zoti na ka porositur të shfrytëzojmë aftësitë tona në maksimum për të realizuar ato.
अल्लाह ताला का खौफ ta recitojmë Kuranin duke pasur frikë ndaj Zotit. मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने Hazrat Mesiu premtuar Islam अपनी कुतुब में në shumë libra, मलफूजात në shumë takime e diskutime ka përmendur rëndësinë e Kuranit të shenjtë edhe përmendi gjërat që ai pret nga një Ahmedian që bën bejt në dorën e tij. एक अहमदी को एक अहमदी से और एक बैत कुनंदा से आपको हैं बस Pra, अपने घरों ne तिलावत कुरान duhet t'i mbushim shtëpitë tona me recitimin e Kuranit. इस बात की ज़रूरत है Ka nevojë që bashkë me recitimin të lexohet edhe përkthimi i tij, ताकि उसके अहकाम që të kuptojmë se çfarë është mesazhi i tij. Në shtëpi të bëhen diskutime के साथ për temat e tij, इसके समझने के इसके तर्जुमे के për kuptimet e tij, për përkthimet e tij, दावत की आदत न डालिए të mos bëhet vetëm जैसे हों recitimi i tij, madje të bëhen diskutime të tilla në të cilat të nxirrni gjëra interesante për fëmijët, që edhe ata të edukohen. Hazrat Mesiu premtuar Islam tha se kuptimi i Kuranit dhe i namazit është shumë i rëndësishëm. समझना और पढ़ना बड़ा ज़रूरी करार दिया है Edhe është detyrueshme për çdo ahmedian असल अरबी që ta kuptojë këtë gjë. ना पढ़ना इसकी इजाज़त नहीं Por gjithashtu ai tha se jo कि हम हरगिज़ që इजाज़त नहीं देते ne të lexojmë vetëm përkthimin, nuk mund të ndodhë kështu. बातिल होता है Duhet të lexojmë edhe arabisht. जो शख्स कहता है Ai thot, जो शख्स ये कहता है pra Hazrat Mesiu premtuar Islam thot, वो चाहता है कि कुरान दुनिया में ना रहे në asnjë mënyrë nuk lejojmë që vetëm përkthimi i Kuranit të lexohet, sepse kështu mrekullia e Kuranit do të zbehet. बहुत बड़ा इजाज़त Ai që thot që vetëm përkthimi është i mjaftueshëm, और ये अल्लाह ताला का ऐलान है ai dëshiron që Kurani të mos mbetet në botë. Pra, mrekullia e Kuranit është që pikërisht kjo që ai është në gjendjen e tij të parë. Kjo është një mrekulli shumë e madhe që Kurani edhe sot e kësaj dite është në të njëjtën gjendje siç ka qenë në fillim dhe është deklarata e Zotit që thot inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Domethënë, padyshim ne e kemi zbritur këtë dhikr, pra këtë kujtim dhe ne do ta mbrojmë atë. Kjo mrekulli, siç ka thënë Hazrat Mesiu premtuar Islam, vazhdon të jetë pra në gjendjen e parë në gjuhën arabe. अगर सिर्फ तर्जुमों पर इन्हिसार शुरू हो जाए Edhe kundërshtarët më të mëdhenj të Kuranit nuk kanë mbetur pa e pohuar këtë mrekulli që Kurani i shenjtë është ruajtur deri më sot në gjendjen e tij fillestare. तो तस्लीम करते हैं कि ये तर्जुमा बिल्कुल मुख्तलिफ है क्योंकि Nëse do të mbështetemi vetëm te përkthimet, atëherë shohim इस्लाम पर इतराज़ करने वाले फाज़िल që ka shumë ndryshime. अमेरिका Madje kur i tregojmë botës përkthimin ton, तर्जुमों पर njerëzit pranojnë që është më ndryshe, तर्जुमे लिए थे अभी टेक्स्ट नहीं लिया था मतन नहीं लिया था इतराज़ कर दिया कि sepse të tjerët nuk e kanë përkthyer mirë Kuranin famlar. तफसीर भिजवाई Një prift i njohur i SBA-s, और बड़ा i cili vazhdimisht e akuzon fen islame, merr मैंने जो përkthime të Kuranit, मानों के लिखे हुए हैं बहरहाल ये हज़रत मसीह मौद pra mori përkthime të Kuranit edhe nuk e mori tekstin arab dhe filloi të thurte akuza të ndryshme fesë islame. Kur i kemi dhënë komentimin ton, ai nuk ju përgjigj. Edhe kur xhamati e ka ndjekur shumë, atëherë ai tha se përkthimet që ai merr, edhe ato janë të muslimanëve. Pra, जिसमें उसने कहा था është Hazrat Mesiu i premtuar alayhis salam, i cili edhe në përkthimin ne na afroi me originalin, कि माँ duke na mësuar kuptime të vërteta të Kuranit. बहुत जगह आया हुआ है ये Me qëra fjala, do të përmend edhe diçka tjetër këtu. कुरान करीम के Ditët e fundit kisha lexuar një akuzë që bënte një jojo Ahmedian, i cili thot, nëse Mirza sahibi, pra Mesiu premtuar ishte profet, atëherë ai pse e porositi xhamatin e tij që ta ndjek Imam Ebu Hanifan. Përgjigjen e kësaj akuze
mund të gjeni në shumë shkrimet e tij. Ai kategorikisht nuk e ka thënë kështu, por lidhur me Kuranin do t'i tregoj se çfarë ka thënë Hazrat Mesihu i premtuar alayhis salam. मसाइल इकट्ठे किए हैं Në një mbledhje të Hazrat Mesiut të premtuar alayhis salam, dikush përmendi që në medhhebin Hanefi thuhet që vetëm përkthimi i Kuranit është i mjaftueshëm. Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam tha, nëse Imam Azemi, pra Imam Abu Hanifa ai kishte këtë mendim, atëherë ai kishte gabim. तो इस्लाम को भेजा Pra, edhe pse ai ishte imam, ai shërbeu shumë fen islame, përpiloi shumë çështje, por nëse ai këtë kishte thënë që vetëm leximi i përkthimit të Kuranit është i mjaftueshëm, atëherë ai kishte gabim. और नजात का Pra, në këtë kohë Zoti i ka dërguar Hazrat Mesiun e premtuar mbrojtës të vërtet të Kuranit famlart. Në plot shkrimet të tij, ai e këshillon xhamatin për ta kuptuar Kuranin dhe për të krijuar devotshmëri ndaj tij. Në një vend ai thotë, कानून आसमानी है और इस लिहाज से नजात Kurani famlart është ligji shpirtëror भी कानून dhe mjeti i shpëtimit. सिर्फ कानून बन जाने से फायदा Edhe pse në kontekstin ku gjendet kjo thënie, diskutohet çështja e vdekjes së Hazrat Isait alayhis salam nga Kurani, कानून भी por Hazrat Mesiu premtuar alayhis salatu wassalam tregon një parim të përgjithshëm që Kurani famlart është ligji shpirtëror dhe mjeti i shpëtimit. उस पर अमल नहीं होगा Nëse shohim लाने का जरिया नहीं बन në del që edhe ligjet e botës सकता पढ़ ले nuk mund të ekzistojnë vetëm me emër, नजात नहीं हो सकती derisa ato nuk hynë në fuqi. अल्लाह ताला की रजा हासिल Po ashtu edhe ligji i Kuranit është dobiprurës और इनाम dhe mjeti i shpëtimit atëherë के kur वारिस नहीं बन सकता ai praktikohet. बस कुरान करीम की तालीम को समझना Nëse nuk praktikohet, करना ai nuk mund të bëhet mjet shpëtimi. Vetëm nga leximi nuk mund të gjesh shpëtimin कुरान शरीफ edhe nuk mund ta fitosh pëlqimin e Zotit. नजात का जरिया है ये उन लोगों Nuk mund të trashëgosh की है bekimet dhe dhuntit e Allahut të Madhrishëm. अमल ना करने वालों में से एक ग्रोह तो वो है Pra, जिसको इसका të kuptuarit dhe të praktikuarit të mësimeve të Kuranit famlart është më së e domosdoshme. ये लोग तो Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam në një libër të tij thotë, mbani mend, Kurani famlart është piknisja e bekimeve të vërteta dhe burimi i shpëtimit. नुस्खा है Gabimi është i atyre që nuk e praktikojnë Kuranin e shenjtë. Ndër ata që nuk e praktikojnë, një grup përbëhet prej atyre njerëzve të cilët nuk kanë as pak besim te Kurani dhe ata nuk besojnë se ai është fjala e Zotit. Të tillët padyshim kanë mbetur shumë larg. Por ata të cilët edhe pse besojnë që Kurani i shenjtë është fjala e Zotit dhe është udhëzimi që mundëson shërim e shpëtim, nëse nuk e praktikojnë atë, atëherë është shumë e habitshme. Ndër ata shumë janë të tillë, të cilët asnjëherë nuk e kanë lexuar gjatë gjithë jetës së tyre. Njeriu që i shpërfillet fjalës së Zotit të Madhrishëm në këtë mënyrë dhe tregohet kaq indiferent ndaj tij, ndaj asaj fjale, pra është si ai që di që ekziston një burim shumë i pastër, i kulluar dhe i ëmbël, uji i të cilit është shërues i shumë sëmundjeve. Madje dia e tij është e saktë, por prapë se prapë ai nuk i afrohet atij burimi. Ndërkohë vetë është shumë i etur dhe i smur nga lloj-lloj sëmundjesh. Sa i fatkeq dhe ignorant mund të jetë ai atëherë. इस दर्द से भरे अल्फाज को समझ Ai duhet të vinte gojen në burim që ti shuhe etja dhe që ta pinte ujin e tij shërues aq shumë derisa të kënaqe me gjithë shpirt. जब हम कुरान Por ai, edhe pse ka dieni për të, i qëndron larg atij, ashtu siç mbetet larg ai që nuk di. जैसा कि पहले बयान हुआ Zoti na mundsoft të kuptojmë këtë mesazh të dhimbshëm dhe të kuptojmë e të praktikojmë mësimet e Kuranit famlart. और Detyrën me të cilën ne jemi ngarkuar pas bejtit mund ta përmbushim vetëm atëherë kur ta praktikojmë Kuranin e shenjtë në jetën tonë. Mësimi i Kuranit është, इतना ही नहीं siç kam përmendur pak më herët, që duhet të frenohemi nga çdo gjë që Kurani na ndalon. साहिब कमाल हो गया
dhe कि वो तो इंसान को आला दर्जे का pra nga e cila Kurani na ndalon dhe duhet të bëjmë çdo vepër të mirë që Kurani करना चाहता për të cilën Kurani na porosit. है ऐसे अमाल व अफाल Duhet të përpiqemi sa më shumë të arrijmë këtë gjë. Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam thot, Kurani famlart nuk synon vetëm që njeriu të heqë dorë nga të këqijat edhe të mendojë se ka arritur diçka, ndërsa Kurani synon që njeriu të stoliset me përsosje dhe virtyte të larta në atë mënyrë që prej tij burojnë vetëm veprat që i sjellin dobi njerëzimit dhe si rezultat i tyre Zoti të kënaqet me të. जैसा कि हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम ने फरमाया Pra, nëse një besimtar me të vërtet e do Kuranin famlar, किसी शर से रुकना atëherë तो ये कोई कमाल edhe ai dëshiron dhe përpiqet बल्कि हम të arrijë këtë nivel dhe njëkohësisht përpiqet që edhe fëmijët e tij të arrijnë atë. Siç e ka treguar Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam, që të heqësh dorë nga e keqja nuk është diçka e madhe. जब ये Nuk duhet të jetë me të vërtetë, domethënë ky synimi ynë përfundimtar. पाक मुआशरे का Madje ne duhet të kemi synime më të larta क़याम होगा जो इस dhe duhet të përpiqemi për arritjen e tyre. Duhet të përpiqemi të zbatojmë çdo urdhër të Kuranit famlar. कुरान करीम पर एतराज़ करने वाले Kur çdo njeri, burr, grua dhe fëmijë angazhohet në përpjekje të tilla, atëherë do të formohet një shoqëri e pastër që feja islame dëshiron ta stabilizojë. Vetëm atëherë do të mbyllet goja e atyre që për ditë e akuzojnë fenë islame dhe Kuranin e shenjtë. Këtu në Angli, dy gra bëjnë shumë zhurmë duke ligjëruar në vende të ndryshme për të akuzuar padrejtësisht mësimet e fesë islame. जिसमें Ditët e fundit me përpjekjet e Khudamul Ahmedia, pra me përpjekjet e organizatës së të rinjtëve të xhamatit, u organizua një debat me to në UCL, University College London. Debat ky që u udhëhoq nga organizata e universitetit, उनको këto dy gra që përmenda folën aq sa mundën kundër fesë islame duke akuzuar padrejtësisht. Pastaj dy nga të rinj tan, njëri prej tyre është me origjinë pakistaneze dhe është student në fakultetin e xhamatit dhe tjetri është një ahmedian anglez i sapo antarësuar në xhamat. अफसोस का इजहार Këta të dy u dhanë përgjigje shumë të forta nga Kurani, saqë ato e humbën kontrollin nga zemrimi. इस्लाम की फतह हुई इस्लाम की तालीम की फतह हुई Madje u sollën aq keq që saqë edhe vetë tifozët e tyre shprehen keqardhje për gjendjen e tyre të padrejtë. Kështu me bekimin e Zotit të Madhërisëm, përmes të rinjve ahmedian, feja islame triumfoi. Pra, ne duhet të përpiqemi shumë për t'i kuptuar mësimet e Kuranit famlar. Duhet të përpiqemi për ta praktikuar atë. Vetëm atëherë shtëpitë tona do të jenë shembuj të xhenetit dhe vetëm atëherë ne do të mund të përmbushim detyrën e tabligut, pra detyrën e përhapjes së xhamatit në shoqërinë dhe në vendin tonë. Lidhur me recitimin e Kuranit, Hazrat Mesiu premtuar alayhis salam thot, कुरान करीम के कारी होते हैं Kurani famlart कुरान करीम लानत भेजता duhet të recitohet me shumë vëmendje e meditim. है उस पर अमल नहीं करता Në hadith thuhet, कुरान मजीद ka shumë recitues, तिलावत करते वक्त ka shumë recitues të Kuranit, të cilët i mallkon Kurani. तो वहाँ खुदा ताला से रहमत Ai që reciton Kuranin dhe nuk e praktikon atë, Kurani i shenjtë e mallkon atë. खुदा ताला के Gjatë recitimit, nëse vijnë ajete që flasin, पढ़ना चाहिए që tregojnë mëshirën e Zotit, अमल किया जाए बस atëherë atje duhet të kërkosh mëshirën e Tij. हो सकती है Dhe nëse reciton ajete që flasin për ndëshkimet, atëherë खास ताल्लुक duhet t'i kërkosh strehim Zotit nga ato ndëshkime. Duhet të recitoni me shumë vëmendje dhe meditim, saqë ta praktikoni atë. कि कुरान शरीफ Kjo mund të arrihet vetëm atëherë kur ne kuptojmë rëndësinë e saj dhe krijojmë një lidhje të veçantë me të. Pra, ne कुरान करीम को नहीं duhet të krijojmë këtë rëndësi वास्ते इसकी तरफ
dhe lidhje të veçantë me Kuranin në zemrat tona. Rreth atyre të cilët vetëm për të ikur thonë se Kurani është vështirë të kuptohet, Hazrat Mesihu premtuar Islam thot, disa njerëz të pamend thonë se ne nuk mund ta kuptojmë Kuranin, prandaj nuk ka nevojë që t'i kushtojmë shumë rëndësi atij, sepse ai është shumë i vështirë. Ata e kanë gabim. Kurani famlart i ka sqaruar çështjet e besimit aq qartë në mënyrë të pashembull. Kuptimet dhe argumentet e tij ndikojnë direkt në zemër. Kurani famlart është i shprehur aq qartë dhe aq bukur saqë edukoi edhe beduinët arab, të cilët ishin krejtësisht analfabet. Atëherë si mund të mos kuptohet, thot ai. Në këtë kohë, Zoti na bëri edhe një mirësi tjetër që dërgoi Hazrat Mesihun e premtuar alayhis salam, i cili nuk na tregoi vetëm porositë e dukshme të Kuranit, madje na zbuloi edhe kuptimet e tij të thella. Ai na dha bekimin e ajetit wa akhrina minhum lamma yalhaqu bihim. Domethënë ai do ta dërgojë ndër të tjerët të cilët ende nuk i u bashkuan. Pra, ne duhet të grumbullojmë sa më shumë gur të qmushëm nga ky thesar, të cilin na dha Hazret Mesihu i premtuar alayhis salam. Kjo mund të ndodhë vetëm atëherë kur ne do të kemi dashuri të vërtetë ndaj Kuranit. Në botë ka shumë musliman jashtë xhamatit, të cilët e recitojnë shumë bukur Kuranin. Fitojnë çmime, ka mjaft kaseta apo CD të tyre që njerëzit i dëgjojnë. Megjithatë, ka edhe disa të cilët edhe recitojnë bukur Kuranin, por nuk kanë asnjë haber për kuptimet e tij dhe mbahen si dietar. Prandaj, për një kohë të gjatë vazhdon të jetë çështja e nasikh wal mansukh, domethënë çështja e ajeteve të shfuqizuara dhe shfuqizuese. Edhe tani ata nuk kuptojnë disa ajete të Kuranit. Njëra prej tyre çështjeve është edhe çështja e vdekjes së Hazrat Isait alayhis salam. Ata nuk kanë dijeni për kuptimet e Kuranit. Lidhur me këtë, ka një hadith kërcënues që rrëfehet nga Hazrat Abbas bin Abdul Muttalib, i cili thot, kam dëgjuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam duke thënë, do të vi koha kur do të dalin recitues të tillë të Kuranit, të cilët do të mburen me recitimin e tyre dhe do të thonë se kush mund të jetë më mirë se ne në recitim, kush mund të jetë më i madh se ne në dije. Pastaj Hazreti i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam i pyeti ashabët e tij, a gjeni ndonjë mirësi te këta njerëz, domethënë te njerëzit e tillë? Patjetër që jo, iu përgjigjen ashabët e tij. Për këtë Hazreti i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha, këta njerëz do të dalin nga ju dhe nga ky umet, por ata do të jenë lëndë djegëse e xhehenemit. Pra, ajo që na mundëson bekimet e vërteta të Zotit, afrimin dhe pëlqimin e tij, shpëtimin nga zjarri i xhehenemit është të lexuarit dhe të kuptuarit të Kuranit me përullësi dhe të praktikuarit e tij dhe jo duke e kthyer atë në profesion. Është dashuria ndaj tij që na mundëson këto gjëra, të cilën sot duhet të ketë çdo ahmedian. Çdo ahmedian duhet i përkushtohet Kuranit dhe duhet të përpiqet për ta arritur këtë përkushtim. Hazrat Mesihu premtuar Islam thot në një libër, kini kujdes, mos bëni asnjë hap kundër mësimeve të Zotit dhe kundër udhëzimeve të Kuranit. Sinqerisht ju them të vërtetën, ai që nuk zbaton qoftë një prej 700 urdhrave të Kuranit e mbyll derën e shpëtimit me dorën e vet. Rrugët e shpëtimit të vërtet e të përsosur i hapi Kurani dhe çdo gjë tjetër është hija e tij. Prandaj studioni Kuranin me vëmendje, keni dashuri të zjarrt ndaj tij, dashuri që nuk keni pasur ndaj askujt tjetër, sepse e vërteta është vetëm ajo që Zoti më informoi. Të gjitha të mirat gjenden në Kuran. Vaj për ata të cilët i japin përparësi ndonjë gjë tjetër ndaj Kuranit.
burimi qenësor i suksesit dhe i shpëtimit tuaj gjendet në Kur'an. Nuk ekziston asnjë gjë që është e nevojshme për fen tuaj dhe që nuk gjendet në Kur'an. Në ditën e Kiametit, Kurani do të jetë ai që do të vërtetojë ose do të përgënjeshtrojë besimin tuaj. Ta dini se nën qiell nuk ka asnjë libër që pa ndihmën e Kuranit t'ju tregojë rrugën e drejtë. Zoti ju bëri mirësi të madhe duke ju dhuruar një libër si Kurani. Sinqerisht ju them të vërtetën se libri që juve ju është dhënë, po t'u jepe të krishterëve, ata nuk do të shkatërroheshin. Ose nëse kjo dhuratë dhe ky udhëzim do t'u jepe hebrejve në vend të Tevratit, atëherë disa sekte të tyre nuk do të mohojnë ahiretin. Prandaj duhet ta çmoni shumë këtë dhuratë që juve ju është dhënë. Kjo është një dhuratë shumë e madhe dhe është një pasuri e pasosur. Po të mos vinte Kurani, atëherë e tërë bota do të mbete si një copë gjaku. Kurani është ai libër pa të cilin të gjitha predikimet e tjera janë të pavlefshme. Në një vend tjetër, Hazrat Mesihu premtuar selam thotë, një mësim mjaft i rëndësishëm për ju është që mos e lini Kuranin pas shpinës, sepse vetëm në të përqendrohet jeta juaj. Ata që e respektojnë Kuranin do të respektohen në qiell. Ata që Kuranit i japin përparësi mbi çdo hadith dhe mbi çdo thënie tjetër, atyre do t'u jepet përparësia në qiell. Tash, në tërë rruzullin toksor nuk ka asnjë libër tjetër për njerëzimin përveç Kuranit dhe nuk ka asnjë profet dhe ndërmjetës tjetër përveç Hazret Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, përpiquni të keni dashuri të vërtet ndaj këtij profeti të madhërisëm dhe karshi atij askujt mos i jepni përparësi në mënyrë që në qiell të regjistroheni të shpëtuar. Mbani mend, shpëtimi nuk është ai që shfaqet vetëm pas vdekjes, por shpëtimi i vërtet reflektohet edhe në jetën e kësaj bote. Kush është i shpëtuar? Ai që beson fuqimisht që Zoti është i vërtet dhe Hazret Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është ndërlidhës ndërmjet Zotit dhe tërë njerëzimit dhe që nën qiell nuk ka asnjë profet si Hazret Muhammedi sallallahu alaihi wasallam dhe se ndonjë libër si Kurani. Dhe as ndonjë libër si Kurani. Zoti nuk dëshiroi për askënd të jetojë i pavdekshëm, përveç këtij profeti të bekuar, i cili do të jetojë përgjithmonë. Për amshueshmërinë e tij, Zoti ka vendosur që bekimet e shariatit të tij të vazhdojnë deri në ditën e Kiametit. Domethënë, bekimi i tij shpirtëror do të vazhdojë deri në Kiamet. Dhe më në fund, po me bekimin e tij shpirtëror, Zoti dërgoi atë Mesih të premtuar, ardhja e të cilit ishte e domosdoshme për kompletimin e ngrehinës së fesë islame, sepse ishte e nevojshme që kjo botë të mos mbaroje derisa umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ti mos jepe një Mesih shpirtëror, ashtu siç i ishte dhënë umetit të Musait. Këtë e tregon ajeti i Kuranit që thotë: Ehdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alehim. Udhëhiqna në rrugën e drejtë, në rrugën e atyre të cilët i bekove. Zoti na bëft ne, fëmijët tanë dhe pasardhësit tanë të ardhshëm që pranojnë Mesihun e premtuar, Mesihun e Muhamedit, të kemi dashuri të vërtet ndaj Kuranit dhe atë ta praktikojmë në jetën tonë dhe çdo çast të përfitojmë nga bekimet e tij. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر